Nga kjo e hënë në të gjithë territorin e Shqipërisë ka nisur regjistrimi i popullsisë dhe banesave. Janë 87 pyeti që çdo qytetar do të ketë detyrimin ligjor kur të jetë përballë anketuesve të Institutit të Statistikave për t'u përgjigjur. Numri i pjesëtarëve të familjes, pronësia e apartamentit apo e banesës, lloji i banesës, kushtet ekonomike apo edhe kushtet higjienosanitare janë disa nga specifikimet që duhen qartësuar në pyetësorin e instat. Megjithatë, debati më i madh nga dita e parë e censusit lidhet me pyetjet që ndonse janë preferenciale dhe jo të detyrueshme për t'u përgjigjur, do të prodhojnë të dhëna të rëndësishme në fund të këtij procesi, siç janë deklarimet për kompsinë dhe besimin fetar. Duke qenë se censusi i fundit në Shqipëri u realizua në vitin 2011, komunitetet fetare nga dita e parë i kanë bërë thirrje besimtarëve të tyre të vetë deklarohen në masë dhe të mos e refuzojnë këtë pikë në pyetësorin e censusit. Komuniteti musliman, që rezulton të jetë edhe komuniteti më i madh në Shqipëri, i kërkoi besimtarëve të tij ta deklarojnë me krenari besimin e tyre fetar. Edhe katolikët udhëzuan besimtarët e tyre për mënyrën se si duhet të plotësojnë pyetjet 68 dhe 69, që korespondojnë me besimin fetar. Kryepeshkopi i Anullatos insistoi më së shumti për një orientim të besimtarëve ortodoks. Ipaqi një apajive. E përsëris që në fjalën praktikant ka një kurth. Të posho pistje jo ka thenës, mërëzhe një parë një në termometro, puna me të jetë. Se sa besim ka se cili për e nesh, nuk eksiston një termometer i cili ta masë. Partit politike kanë qëndruar më të heshtura në këtë debat, ndonë se të dhënat e përfituar nga censusi do t'jen një orientimi rëndësishëm për qasjen dhe mënyrën se si do t'luen politikisht në betejën e radhës në vitin 2025. A do të nxjerr ky regjistrim i ri i popullsisë dhe banesave, zbuluar forca politike apo individ që kanë përdorur jo në pak raste manovrat elektorale të lëvizjes së familjeve dhe individëve në zonat e tyre, a do të realizohet i plot dhe pa ndikime regjistrimi i kompsisë në jug të Shqipërisë? Përse studimet dhe ekspertët flasin për një rrezik që censusi ka në Himar dhe Konispol? Jemi rikthyer në studio, do të kem një lidhje të drejtë për drejtë me drejtoreshën e instatit, zonjën Elsa Dhuli. E kam, zonjën Dhuli? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë, kënaqësi që ju kemi, po nisim me njëherë me tempin që na e imponon audienca që shkon tek çështjet që kanë vlerë. Faleminderit që jeni sonte me ne. Unë do të bëj me njëherë pyetje direkte, sepse për censusin është folur mjaftushëm publikisht këto ditë, sa i gjatë është, sa muaj zgjatë, do vinë tre herë tek dera e shqiptarve, herën e tretë mund të kenë penalitet, duhet të folur me komshin, element të tillë, besoj që shumica e audiencës i di, duke respektuar, le të themi, kohën e shtrenjtë, unë i kërkoj regjis, 2-3 pyetje për të kuptuar, në këto muaj përgatitje e zonja Dhuli, ka disa gjëra që unë personalisht dhe pastaj paneli, më bëjnë përshtypje që nuk i kuptoj edhe në pyetje. Për shumull, 162 apo 62, pyetja është fëmi që kanë lindur të gjallë. A ka pasur ndonjëherë X-i apo Y-i, fëmi që kanë lindur të gjallë? Çfarë do thotë fëmi të gjallë, zonja Dhuli? Atëherë, të gjitha pyetjet në pyetësor në radhë të parë duhet të sqarojmë që janë pyetje të cilat ndjekin rekomandimet e Kombeve të Bashkuara mbi organizimin e censeve në mbar vendet e botës dhe gjithashtu rregulloret e Eurostatit apo të Komisionit Evropian mbi zhvillimin e censeve në vendet e Evropës. Të gjitha pyetjet janë të hartuara në mënyrë të tillë që të prodhohen disa statistika mjaft të rëndësishme, statistika zyrtare, dhe rezultatet që do të mbledhen do të përdoren vetëm për qëllime statistikore. Jo, unë po imagjinoj, zonja Dhuli, ju lutem, që të vijojmë vetëm tek mënyra se si duhet ta kuptojnë shqiptarët. Po më imagjinoj një zonjë rreth të 50-tave që apo 40-tave që në supersticionin njerëzor do të kishte dëgjuar a keni pasur ndonjëherë fëmijë që kanë lindur të gjallë? Jam e bindur që do të shqetësohej, do sikletosej, apo jo curë? Po, mund të ketë dhe fëmijë që kanë lindur të gjallë dhe kanë vdekur direkt. Po, shqipëruar, është kontekstualizuar si pyetje, sepse vion
numri i fëmijëve që kanë lindur të gjallë, sa fëmijë të gjallë ka, sa fëmijë që kanë lindur të gjallë ka, numri i fëmijëve që jetojnë. Nga këto të pyetje, zonja Dhuli, çka shpresohet të arrihet në statistika? Të cilat janë pak shqetësuese, le të themi. Ka shumë elemente që më arrijnë me këtë statistikë. Atëherë, mund të sqaroj diçka. Në fillim në pyetje të pyetësorit, pyetet datëlindja dhe janë disa pyetje të cilat lidhen drejt për drejt me, të themi, grup moshën e gjinisë femërore të cilave ju drejtohen të pyetje. Duke qenë që pyetësori është në formatin elektronik, pa tjetër që ka edhe kontrole matematikore dhe logike, të cilat për grup moshat të caktuare disa pyetje skipohen dhe kalohen në pyetje. Në rast se kjo pyetje i përgjigjen, çfar rezultati merrni ju nga kjo pyetje? Do të thonë çfar kuptohet nga kjo? Marrim disa statistika mbi të cilat llogaritet, okay, pra ecim te tjetra informacione mbi të cilat llogariten statistika mbi gjendjen ndryshime demografike apo mbi numrin e fëmijëve të lindur gjallë, okay, në këtë periudhë apo në periudhën ndërmjet dy çështjeve. Okej. Okay. Mirë, pyetja C09. Çfarë lloj tualeti përdor njësia ekonomike familjare? Me ujë të rrjedhshëm brenda, me ujë të rrjedhshëm jashtë, me ujë të rrjedhshëm jashtë ndërtesës. Tjetër lloj tualeti, asnjë lloj tualeti. A ka banesa dush ose vask? Këto janë pyetje të cilat lidhen me karakteristikat e banesës, edhe për të vlerësuar, të themi, tipin dhe karakteristikat e banesave shqiptare, të cilat mund të jenë të ndryshme, të shumëllojshme, por edhe për të parë një lloj progresi dhe ecurie edhe nga censi i periudhës së kaluar. Pasi të njëjtat pyetje kanë qenë edhe në censin e vitit 2011, por vazhdojnë të jenë edhe në censin e vitit 2023. Vlerësohen karakteristikat e banesave dhe kushtet e jetesës së shqiptarëve. Patjetër, po, erdhi. Dua të vazhdoj atë që thotë zonja Dhuli, unë flasë si ekspert që për shkak të interesave të mia studimore e njohë si proces, që gjitha këto në fakt janë pyetje standarde të përcaktuara nga udhëzuesi ndërkombëtar, standardeve të përcaktuara nga OKB-ja, nga Divizioni Statistikave i Departamentit Ekonomik dhe Çështjeve Sociale të OKB-s, dhe rrjedhimisht këto pyetje që shohim këtu për shembull, janë në çdo census të botës. Janë në çdo census. Dua të dalë të lutem. Pri duat dalë. Po po pritet se më ndërpreve të presja, më ndërpreve të një presje. Bëj këtë pyetje zonjë Dhuli. Ka një gjë. Ndërkohë që Shqipëria është një vend i cili nuk ka standardin e regjistrit pronës, më ndërpreve në një presje. Më ndërpreve në një presje. Çfarë lloj prone ka me dush apo jo? Më ndërpreve në një presje. Pra, që të flasim për standarde ardhit, nuk kupto. Ne duhet ta kemi këtë si zinxhir. Të lutem, sepse mua më shqetëson se çfarë do marrin ata shikuesit tan nga ky emision sot, prandaj po ndërhyj. Pra, presja është sepse gjitha këto na prodhojnë politika. Pra na prodhon politika nëse e shohim se në një zonë caktuar të Shqipërisë ende kanë tualetin jashtë. Ama në standard ndërkombëtar këtu ka disa elemente të cilat kanë bindje me sensitivitetin. Dhe ky standard ndërkombëtar, versioni i fundit është i 2017, mos gabojmë, përcakton qartë që tre elemente që i është çështja e vullnetit politik të çdo vendi dhe i politikave kombëtare, nëse do t'i vendosi pyetjet ose jo, janë fertiliteti, që pam pak më parë, etnia dhe feja. Këto janë tre pyetjet e vetme të cilat janë çështje politike kombëtare që në mënyrë eksplicite udhëzuesi ndërkombëtar thotë që shtetet mundet që të mos i përfshin këto tre pyetje nëse ka elemente sensitiviteti. Dhe në këtë aspekt mua më shqetëson vetëm një nga këto tre pyetje sepse se sa është fertiliteti që del nga ato pyetjet mbi fëmijët gjallë është një statistikë që na duhet edhe për politika dhe për shëndet, se sa janë komunitetet fetare, për mua nuk prodhon sensitivitet, nuk prodhon risk në shoqëri, vetëm një më shqetëson nga këto, që është etnia, sepse ne i ndodhemi në mënyrë tipike në kushtet e sensitivitetit, siç parashikohet nga standardet ndërkombëtare, duke qenë se riskojmë me këtë census të prodhojmë një realitet që nga llogaraja deri në Konispol të ngrihen tabela dygjushe, që nëse shumë vetave s'ju intereson, mua që vinë nga ato zona, si shqiptari atyre zonave, më intereson shumë për të kuptuar nëse do të ngrihet flamuri grek në rrapin e Konispolit apo në qendër të Himarës, që janë në kuadër të ligjit të pakicave që ka një element numerik. Prandaj doja ta theksoja për çfarë do nxjerrim nga ky debat. Në një veshërim përgjithshëm të censusit, personalisht mendoj se do të ishte shumë egoistike nëse do ta mendoshim vetëm edhe në çastin e etnisë apo vetëm në çastin e religjionit.
Kam një pyetje për zonjën e Ndërrume. Nuk thash këtë. Duke pas për arsyesh se kam lexuar me shumë vëmendje pyetësorin, aty ka pyetje nga më të ndryshme, nga modeli orendive, shtëpiake, gjithçka. Nuk arrim të kuptoj, duke pas për arsyesh nivelin e shpopullimit që kanë në Shqipëri, studentat, të cilët janë pas universitar, që kanë plane për jetën e tyre. Si është mundur që nuk gjendet një paragraf për të pyetur nëse dëshirojnë ta vazhdojnë jetën në vendin tonë apo jo? Sigurisht që është e rëndësishme diskutimi për etninë, është diskutimi i rëndësishëm për besimin, por për të prodhu politika, besoj që është rëndësishëm... Sërë sondar census. Më falë? Sërë sondar census, nuk merë opinionet census. Sigurisht... Nuk është sondaj, është fotografimi realitetin, dhe a duan të ikin apo jo është qështje sondajin. A dëshiron ti të ikësh, a ke në mendje të ikësh. Pra ndaj duat të theksoj që ne në vënd që të diskutojmë për gjyra cilat i janë njësojnë gjithë botën dhe janë qështje standartesh, më mirë të diskutojmë për ato qështje të cila në standart për caktojt që ka vend për diskutim. Autort, eksistencial të këtyre standartit që do të kryo një në pikrejt kështo njërës. Po nuk është sondaj të theksoj dhe njërë. Ok, po besoj të kishtë qënë me shumë vend që ne për institucionet shtetërore të kishim një vëmendje dhe një trajtim qartë, për të kemë një trajtim apolitik. Mirë do ishte të bëjmë sondajë. Mirë do ishte të bëjmë sondajë, për tjetër procese. E historinë e sondajë me dim se si zhvidohet. Po mirë do ishte të bëjmë shumë gjëra, po ato janë tjetër gjë. Ky është sens, dhe sensi ka sondajë. Exakt, pra, exakt. Kam bërë sondajë dhe mbi 90% e dërime duan tikin. Se duan tikin. Dhe pastaj, ajo që thema që feedbacku i këti censusit, duhet marrin e të kryojnë politikat të tila që të frenohet këj fenomen. Pa dyshim, po i ka disa elemente, tani prandaj duhet të theksoj, censi është standard, gjitha këto janë standard. Do qëndrojmë të ato elemente që janë në vullnet të shteteve dhe jo të çështje standard. Ajo që më shqetëson mua, që pastaj do ikim të etnia dhe të feja, se pra të jemi mbledhur, ajo që më shqetëson mua është, thot që nëse nuk gjeni kontakt, pyes një komshin, do me thënë, si ka mundësi që komshia da di qa loj energjie ke, qa loj banje ke, qa krevati ke, dhe me thënë, kjo më duket pak si spi unë lëk në momentin që... Ja, ta dëgjojmë zonjën Dhuli për qartësim sa të mundemi të gjitha këture që diskutuam. Mundem të sqaroj diçka në lidhje me sa u diskutua, duke falenderuar dhe vlerësuar edhe debatet që po ndodhin në studio. Në rast të parë, të dhënat e censit janë shumë përdorimshme, do të thoja. Për faktin, jo vetëm që do të prodhojnë të dhëna statistikore për të matur ngjarje demografike, sociale apo ekonomike, do të shërbejnë gjithashtu për krijimin e kornizës mbi bazën e të cilave do të organizohen vrojtime për çështje të veçanta, sikurse çështja që zotëria përmendi për largimin e studentëve. Dhe këto vrojtime, pra, nuk është censi ai i cili jep arsyen përse të rinjt lëvizin. Qartë, kjo është e qartë, duhet diskutojmë për sëri, zonja Dhuli. Por nizën e censit do të organizohen vrojtimet të tjera të dedikuara për qëllimet të ndryshme. Deri tani, vrojtimet pra familjeve janë organizuar mbi një bazë të vjetër, pra 2011, dhe në bazë të vlerësimeve vjetore, që Instituti Statistikave bën bazuar në ngjarje demografike si lindjet, vdekjet apo lëvizjet migratore. Tani do të kemi një bazë më reale për organizimin e këtyre vrojtimeve dhe pa tjetër që do kemi një informacion edhe më të përditësuar. Pyetja që vjen nga çështja për studentët. Në fakt është e ndaluar që ju, duke ditur kontekstin shqiptar konkret të migrimit dhe emigrimit në masë, e keni të pamundur të përfshini këtë pjesë të realitetit shqiptar në një census i cili me shumë gjasa, hipotetikisht, do të munda nxjerr një rezultat jo shumë krenar për popullsinë e vendit, se një vend i cili ka popullsi të vogël nuk është i rëndësishëm gjeopolitikisht. Edhe gjeopolitikisht, edhe rritjen e vetë. Dhe sidomos do na japi masën tek rinia më të vogël, pikrisht atë që tha këtu zëdhënësi i kishës katolike, që kemi rrezik të shfaqemi në shoqëri e plakur. Këtu do të thoja që nuk rekomandohet që të përfshihen në pyetësorin e censit pyetje të tilla. Pyetjet në pyetësorin e censit kanë ndjekur rekomandimet e Kombeve të Bashkuara. Për faktin që të jenë të standardizuara edhe me censet e zhvilluara në vendet të tjera,
të Evropës apo të botës, sepse janë pyetje të mirë hartuara dhe përcaktuara nga një grup ekspertësh, afro mbi 100 ekspertë. Nuk rekomandohet, thoni. Nga vende të ndryshme të botës. Nuk rekomandohet, por nuk ndalohet. Dhe të vendoset si pyetje. Shtete të ndryshme dhe nuk është se nuk ndalohet. Pasi mbi kornizën e krijuar nga censi, çdo shtet organizon vërtime të veçanta më një herë pas publikimit të dhënave të censit. Okej. Sa i përket asaj që tha studiosi Bido, etnia, religjoni, përse duhet përfshiheshin në census? Këtu do të thoja që këto tre pyetje janë përfshirë në pyetësorin e censit të vitit 2011 dhe janë mbajtur edhe në pyetësorin e censit të këtij viti, që po ndodh të këtij viti. Në fakt, rekomandimet ofrojnë mundësinë që krahas pyetjeve të detyrueshme janë e përfshihen në pyetësorin e censit edhe pyetje jo të detyrueshme, të cilat konsiderohen opsionale dhe sensitive, si kurse ishte edhe pyetja që ju më pyetot më parë. Por, këto në fakt shërbejnë për vëndet për qëllimet të ndryshme, për hartimin e politikave mbi minoritetet, apo për qëllimet të ndryshme. Pra është vëndi aji që vendosë nëse duhet të përfshi pyetje opsionale jo të detyrueshme në pyetësorë. Në vitin 2011, u gjykua të përfshiheshin të tre pyetje dhe u mbajton. Por, duhet të theksojmë faktin që unë vazhdimisht e përmend që janë pyetje opsionale. Në rast të parë, janë pyetje të cilat janë me vetë identifikim, pra është deklarim i lirë i individit, si vetë identifikohet individi, dhe së dyti në opsion kanë edhe të drejtën e mos përgjigjes, pra unë preferoj të mos përgjigjes. Po, Alban, se dëgjohesh edhe... Në rrëdoresh, të lutem, dy pyetje shumë të shkurtra kam. E pare punës, duke edhe ju e thatë, edhe Bido këtu në studio e tha që janë, këto tre pyetje që konsiderohen sensitive, lijen në vullnetin e vëndit përkatës, nëse do të përfshien apo nuk do të përfshien. Pyetja e parë është, ky format i pyetësorit që është organizuar, vendimi është marrë nga ju, apo është marrë nga qeveria? Pra nga ju si instat, apo është qeveria jo që vëvullën në lidhje me këtë? Atëre, pyetësori hartohet, pyetësori hartohet nga Instituti i Statistikave. Dhe për para se të vendosën pyetjet, në rast të parë organizohen takimet me grupet kryesore të interesit dhe unë të duhet të përmend të gjitha takimet që janë organizuar me komunitetet fetare, me grupet etnike dhe janë diskutuar këto pyetje. Gjithashtu në 10 bashki të vendit, në fazën e pilotit dhe në fazën e testimit, janë organizuar rrugullata në bashki. Kushe ka fjallën e fundit që të thot, do të shkoj kështu, apo do t'ishen këto pyetje, sepse ka një sensibilitet i cili në këtë moment... Ju lutem më lini të më përrojt. Pra janë organizuar diskutime me grupet e interesit dhe Instituti i Statistikave se është organizuar një workshop me teknicien kombëtar dhe ndërkombëtar, duke ndjekur gjithë rekomandimet, dhe në fund, pyetësori ka kaluar në vëndin e Shqipërisë dhe është miratuar në parlament. A ka ndonjë arsye përse shteti do të di përmbajtjen fetare dhe popullsisë të tij? Do me thënë, ka ndonjë politikë që do të bëj me këto fe, do bëj Oto Permilet Italisë për shumbull që katolikët paguajnë 8 përmishin të kisha katolike, apo do të bëj në i taks tjetër për fet, apo do paguaj klerikët, apo do t'im zisi njerëzit të besojnë më shumë apo më pak, për qëfar i duhet shtetit përmbajtja fetare e popullsisë të tij? Se këto nuk e kuptoj, të fëmijët në e shpeguat edhe të banjot për e kuptoj të vaskat, po përmbajtja fetare përse i duhet shtetit? Absolutisht asë njëra nga këto do të mendoja dhe do të gjykoja që nuk qëndron, pasi unë e përmonda që në fillim është, atëre, censi është një fotografim i qasit i të gjithë popullsisë Shqipërisë. Është një proces statistikor, është një aktivitet... Se mos t'i pyesim njerëzit për shumbull çfarë orientimi seksual kanë, edhe ajo i fotografim është. T'i pyesim jeni homoseksual, jeni heteroseksual, jeni biseksual. Fotografim është dhe jo, ose doni më shumë kafshet apo shpendët. Pra duhet të ketë një arsye pse bëhet kjo pyetje. Unë nuk e kuptoj në çështjen e fesë. Përse bëhet kjo pyetje? Ka ndonjë
ka ndonjë qëllim shmëri mbrapa? Nuk ka asnjë qëllim nga mbrapa, vetëm për të ditur nga komunitetet fetare që sa përqind... Po komunitetet fetare mjafton t'i pyesni, sepse kanë regjistrimet aq të sakta, sa antar kanë, sa kanë pagzuar, sa kanë varrosur. Dhe ky do t'ju jepte një fotografi shumë më të saktë se sa do t'ju japi censusi për njerëzit të cilët... Jo, por nuk po pyes ty, po pyes drejtoreshën. Para, pra mjafton të pyesim komunitetet fetare, unë kam pas punuar në një prej tyre dhe e di që kanë një saktësi të mahnitshme të... Bidua e di se i ka dhe në arshiva regjistra me shekuj, se sa njerëz kanë antar, sa kanë martuar, sa kanë varrosur, dhe do t'ju jep një fotografi akoma më të saktë. Madje jo vetëm kaq, po fotografimet që bëni ju, historikisht disa komunitete nuk i kanë njohur, kanë pas dhe një lloj përplasjeje me ju për këtë punë. Pra, këtë fotografi në vendit na ndihmojnë për një lloj harmonie dhe paqe, na shtyn në një konflikt, jo vetëm mes komuniteteve të shtetit, po dhe mes komuniteteve me njëri tjetrin, se ka një garmë duket mua mes komuniteteve të krishtera. Se kur zë vëndin e dytë, se vëndin e pare, dim që e kanë muslimarë në këtë vënd. Që ishë mos ndoshta me këtë fotografi, mjë në vënd që të dhini vetullat, po të gjirni sytë? Këto tre pyetje duhet të theksoj që janë në fakt në konceptin dinamik të tyre dhe nuk janë statike. Pra, duhet të kuptohet qartë edhe mirë, sepse bazohet në vetë identifikimin dhe nuk është një proces statik. Pra, kjo është një koncept dinamik, i cili nga censi në censë mund të ndryshojë. Me gjitha të jep një pamin një versim nga vetë deklarimet e individës. Po, për qëfar i duhet shtetit një një ashtë? Pra, një proces dinamik. Këti përgjigjen për qëfar i duhet shtetit? Se drejtoresha po flet... Konsiderohet opcionale. Drejtoresha po flet në aspekt teknik, edhe respektoj shumë, për aspekt teorik nuk është shumë. Nuk bet asë një pyetje në census kod për qejtë, se pas taj do bë një pyetje jeti fazë me Tiranën dhe Partizanin. Në aspektin teorik, është ndryshe dhe unë të kam fushë ekspertizë dhe në aspektin praktik si drejtoresha, në aspektin teorik të bëhem për të prodhuar politika, pra cila mund të ishte teorikisht një politik në bifet në Shqipëri, që nuk ndikon asë një prej komuniteteve ekzistuse, 5-6, por mund të ishte që nëse një komunitet shqiptarësh krijon një fetë e rep të pas 90-ës dhe në një masë të caktuar, shtetit i duhet kjo për të parë që ai komuniteti i ri ka objekte dhe veta kulti që i shrydzo në pikpamje shpirtrore, shteti duhet të arri në marveshje me të për t'i shrydzuar në pikpamje fetare, më fani kulturore, turistike. Pra për këtë bëjmë pyetje, nuk bëjmë asë njerë pyetje kod për qefë, se ndryshe do pyesnim orientimin seksual, apo do pyesnim tifozërin sportive që më ratë. E dyta që ka më shumë, po sepse të aprofundoj për gjigjen time, e dyta që ka më shumë rëndësi të kuptohet, është që në mënyrë taksative standardi, përcakton që këto tre pyetje, fertiliteti, etnia dhe feja, janë në dorë të shteteve, pra shtetet mund t'i përfshijnë ose t'i përjashtojnë, në situata sensitiviteti, pra në situata kur vetë identifikimi mund t'jeti rem, mund të jeti ndryshëm nga vetë deklarimi, pra në qasin që mund njeriu të ndije ndryshë dhe deklarojnë ndryshë për interesat caktuara. Ose në situata ku mund të prodhoj për plasje sociale. Po, unë do të aprofundoj idem. Po, vetëm situata sensitiviteti. Të aprofundoj idem. Po, të aprofundoj idem. Pra, në këtore thana shteti duhet i përjashtoj. Dhe këtu ne duhet të ngrëm pyetjen. Këtu duhet të ngrëm pyetjen. Jemi në situata sensitiviteti. Ne kemi në situata sensitiviteti në qështjen etnis, nuk e kemi për fertilitetin, nuk e kemi për religionin në gjykimin. E kemi për çështjen e etnisë. E kemi edhe për religionin, por do ta shpjegojmë vonë si qendrim. Pyetja ime është kjo. Një nga pikat kryesore, nga parimet kryesore që ka censusi është çështja e transparencës. Në Shqipëri jemi mësuar që të gjitha gjërat që bëhen, domethënë edhe regjistrimi politik, sidomos votimet, vëzhgohen nga të huajt. Si do të garantohet këtu transparenca në një kohë që, si që dim, investimet të bashkimit evropian janë trefishuar në krahasim me 2011-ën. Si garantohet transparenca e rezultateve të censusit? Pra, si pas rezultateve të censusit, akordohen fonde në raporte me këto shifra? Jo, e kam fjallën që e bashkimit evropian ka dhe bashkimit. Bashkimi Evropian, duke u nisur nga fakti që çdo gjë është vënë në dyshim në censusin e vitit 2011, ka shtuar financat dhe ka shtuar në 18.ca milion, ndërkohë që në 2011 ishin 6 milion e ca. Tani unë pyes për transparencën, si garantohet transparenca rezultati i censusit dhe sa e është disponueshëm realisht
kjo transparencë nga palët e interesit. Qartë, kjo e para dhe komunitetet, po, do markë, keni pasur, kam vetëm një me po me jo, këtë moment, se do t'ju e japë gjithë mundësinë e debatit. Pa tjetër, vetëm ja gjatë që desha të nënvizojnë këtë fakt koncesionin në faktin, jam shumë dakord edhe absolutisht më bështes autoritetin në biliri në shprejes. Besimi është lirë dhe duhet ekzistoj liria për të shprej dhe për të mos shprej. Nuk jam shumë dakord me faktin që edhe mund mos hiqesh, sepse kjo e redukton ekzistencën e besimeve thjesht në ndje. Neve në Shqipëri nuk ekzistojmë si besime, besimet fetare, gjitha pa përjashtim, zotrojnë institucione, kanë universitete, kanë shkolla, japin një kontribut direkt, drejt për drejt, shoqërinë shqiptare. Dhe heqja me një traumë të lapsit, kur ne e dim që sensiviteti në brenda Shqipërisë për dimensionin fetar nuk ekziston, nuk e bashkëndaj absolutisht një idenë që ekziston brenda një garet përsa i përket religioneve që ka përkundrazi, ne e dim shumë mirë që brenda familjeve kemi pjestarët nërishëm që brenda 30 vite me lirinë e plot kanë zjavë apartenencën e vetë fetare. Kështu që nuk duket shumë drejt, absolutisht në shtes faktin edhe e përshnes drejtoreshen për faktin e lirisë e të pranisë e dimensionit fakultativ në shprejhën e besimit. Pra ju thoni që duhet ishte? Zoti Karaj, duhet ishte? Pyetja në census? Tashme pyetja është, do me thënë, ne mund të ridiskutojmë këtu pas 10 vjetësh për sëri me ndojon. Qështja që deri diku ne jemi duke folur për anë të shqetsuese me sa kemi diskutuar deri tani, në base është kjo, pra, tani të dhënat që do të prodhoj censusi në linjën përkatësim fetare, do t'jen të dhënat e vetëm atyre që do të deklarojnë vetën e tyre. Dhe kjo nuk do të nxjerrë një pasqyrë të shëndetshme. Do t'jetë përsëri një, të themi, një përqindje deri diku afër realitetit ose jo. Pra, kjo praktikisht një të dhënë të sakt, shkencërisht të sakt, duket sikur nuk do të na japë. Ky është aspekt problematik në base i kësaj çështje, por pa tjetër që ndaj edhe faktin që ta bësh me detyrim pas të deklarimin se kjo është e kundër dhe kësaj, të bësh me detyrim deklarimin e përkatësis fetare, është një qështje shumë sensitive, është ka një ndjeshmëri të lartë edhe nuk mundet që të detyrosh qytetarët në këtë aspekt. Pa për ju mirë të ishte, apo mos ishte pyetja qoftë edhe fakultative? Unë mendoj që nuk duhet që t'jap një mendim personal lidhje me këtë çështje. Po, pyetja ime është, keni bërë kërkes që të jetë, apo keni i qënë në vëzhgim të situatës? Me informacionet që unë kam të paktën, drejtoresha është takuar me kryetarin e Komitetit Musliman Shqipëris, dhe do të thotë që kanë biseduar dhe kanë rënë dakord në lidhje me disa pika në këtë çështje, por që në base do të duhej një ndjekje për para më ngusht, pra të takohen dy krerët të dy institucionave nuk sjellë zgjidhje për asgjë, do më thënë duhet jenë specialistët e këtyre fushave të cilët duhet bëjnë një analizë të mirë nga censusi 2011 se çfarë pozitive dhe çfarë negative a ineve në dha, a nason një produkt të shëndetshëm apo jo. Dhe nuk vazhdoj në nivele ekspertësh. Në base, pra, të paktën informacionet që kam unë, nëse është shkuar më thellë, pastaj ajo është diçka që unë nuk kam informacion të tim. Një komunitet fetar thellësisht të pakënaqur dhe për mendimin tim me të drejtë, dy, dakord, po njërin e la thellësisht të pakënaqur, sepse njëri mendonte, me që Padria thot nuk ka garë mes nesh, njëri mendonte me të drejtë që ishte në vendin e dytë në komunitetet fetare në Shqipëri. Komuniteti ortodoks besonte dhe unë besoj që jam antar i këtij komuniteti që është diku te 20% e pak më tepër dhe në Shqipëri. Unë mendoj që nuk është garë e pari dytë, është realiteti. A e fotografon realitetin apo jo? Nuk është realiteti, nuk do të thotë që ka garë. Është realiteti musliman. Vërtetësia, po flas për komunitetin ortodoks edhe pa qenë përfaqësues, po antar jam, që nuk është edhe jam shumë i kënaqur, por tani ideja është që juve katolikët në 2011 i ka përcyet ortodoksët dhe për këtë jeni shumë të kënaqur, edhe unë kënaqja në një moment. Pra dolët mbi ortodoksët, ndërkohë që ortodoksët kanë pas menduar dhe mendonin që ndërmjet komuniteteve të krishtereshin të parë në Shqipëri dhe këto disa sensivitete i prekin, edhe pse nga juve nuk ju duket si e tillë. Tani unë kuriozitetin më të madh që kam për këtë census të 2023 është ky. A do vazhdojnë katolikët të jenë të 10%? Çfarë?
Kush do bëj golin e radhës? Jo, për arsye të punës misionarike. Kjo se unë shikoj dhe brenda, unë shikoj teologjikisht. A do vazhdojnë ortod diskutimi sasi or? Për të parë se sa punë misionarike diskutimi sasi or, diskutimi më pa vlefshëm se sa do duhet duam. Censusi sasi or, shteti sigurisht pa drejtësh që nuk ajo që duhet fare. Çasja, çasja me censusin e teologjikë, një komunitet zyrtar me deklaratë zyrtare merreni po desh të keni në sitin e saj që nuk e njeh. Po dy komunitete dhe komuniteti Bektashi sepse okay, dhe ai doli shumë i nënumëruar 3% okay, dhe ai është nivel 18% në vast të shqiptarët viteve 30. Është, me që po i bëni thirrje njerëzve ta shpallin, pra ta deklarojnë fenë e tyre, madje në atë që ka bërë konferenca e peshqënore thonë edhe si ti përgjigjen pyetjes së parë, si ti përgjigjen pyetjes së dytë, keni fare konkretisht se si ta bëjnë. Me që ju kam të treve këtu, a do ta njihni pastaj rezultatin e censusit, sepse ka një mos koherencë në faktin që së pari bëjmë thirrje besimtarëve të përgjigjen dhe pastaj nëse nuk na pëlqen rezultati, dalim me një deklaratë dhe themi censusi ishte i parregullt. Unë mendoj se duhet nisur nga fakti se ky është një ligj i parlamentit, censusi ka filluar dhe diskutimi se çfarë duhet bërë është çik vonë. Problemi dhe diskutimet që janë bërë në kish apo ato deklarata që janë bërë kanë të bëjnë me faktin se si duhet veprohet, sepse në 2011-ën Kisha Ortodokse, siç tha, patëm një eksperiencë të hidhur. Dhe mund të them që një çik me numëruesit në atë kohë ndodhi një çik si në 96-ën me numëruesit e votave. Do më thënë, paka shumë një gjë e tillë ndodhi që nuk u mor vesh dhe askush të mbajti përgjegjësi. U mund t'ju them vetëm një gjë që të paktën 20.000 vet, 20.000 familje kanë deklaruar që nuk u është pyetur fare pyetja për fen dhe disa mira nuk u kanë vajtur fare regjistrusit. Unë për shumë të them për veten time. Mua bashkë me tre familje, fëqinjë të mi, s'na erdhi asë njëri me gjithë se kishim njërës 24 orë. Zoja Dhuli? Dhe kjo gjë është e rëndësishme të sjarohet. Merë përsi për... Qëtë të thotë, Ardit, se s'ka qënë zoja Dhuli? Unë banojnë me Tiranës. Me njërës 24 orë në shpi dhe nuk erdhi njëri. Jo, a do të njëni zotë dhima rezultatet e ti censusi? Jo, me që i për bëni thirrje antarëve tuaj të regjistrohen. Është e parakoshme. Mund të bëni paragjykime edhe procese. Mund ta paragjykojmë. Nga një anë tu themi regjistrohuni dhe nga ana tjetër po sta pëlqejnë rezultatet, nuk i njohim, po mua nuk qëndron. Ajo që është shumë e rëndësishme është edhe analizimi i procesit, ne nuk mund t'japim një verdikt final. Vetëm mobi do nuk po analizo haptas, po ne nuk mund të shkojmë procesin. Çështja ime më intereson mua tani. Çështja e njohjes së censusit. Është çështja ime. Nga ana fetare, do njëhet apo jo? Çdo gjë është çështje njohje. Po, zonja Dhuli, po. Sepse dyshës do pyesnin fare çfarë fesh ka njerëzit. Mundem të ndërhyj pak? Po, patjetër. Unë pamarësisht se nuk kam qenë drejtuese censit në vitin 2011, por kam qenë punonjëse në Institutin e Statistikave dhe dua të them vetëm një parim të përgjithshëm, që mund të ketë edhe raste të mospërgjigjeve dhe është në pjesën e mbulimit të plotë të gjithë popullatës që është rezidente në territorin e vendit, por një cens, edhe sipas të gjitha metodologjive europiane ndërkombëtare konsiderohet shumë i suksesshëm nëse ai ka një marsh 0 deri në 5% gabim. Që ne në censin e vitit 2011 e kishim 3% këtë marsh dhe është vlerësuar si një cens i suksesshëm dhe pozitiv, brenda të gjithë standardeve dhe të gjithë kushteve. Kush e ka bërë vlerësimin, thotë zoti Karaj? Të rregulluarve të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, në censin e 2023-shit, ju siguroj që pyetësori në formatin elektronik ka disa ndalesa që nuk mund të kalohet nga pyetja në pyetje në qoftë se nuk pyeten të gjitha pyetjet. Përjashtuar ato kalime të cilat unë i përmenda pak më parë, të themi një fëmijë 5 vjeç nuk mund të përgjigjet disa pyetjeve që i takojnë fëmijëve të rritur mbi 15 vjeç. Kjo është e qartë. Pra, duhet të sqarojmë se pyetësori elektronik nuk lejon që të anketuesi të mos i bëjë të gjitha pyetjet të cilat janë të vendosura në pyetësor. Dhe kjo është një risi në rast të parë. E dyta, në lidhje me transparencën,
Unë e theksova pak, pyetësori është hartuar në konsultim me ekspert ndërkombëtar dhe me ekspert kombëtar, dhe ekspertët ndërkombëtar kanë asistuar që në idein të procesit, kemi konsultuar që në planifikim, kanë qënë bashkë me ne në ngritjen e platformave, përcaktimin e metodologjisë dhe përpunimi e rezultateve dhe rivlerësimi do të bëhet përsëri nga profesionistë e institutit të statistikave së bashku me asistencë teknike. Qarë, Zonja Thuli, në 2011... Kanë qënë të finansuar nga Komisioni Europian. Mirë, në 2011 rezultatet ishin 2.8 milion banore, 138 shqiptarë gjithsej, musliman 1.587.608, bektashinj 58.628, katolik 280.921, ortodoks 188.992. Për të ilustruar 5% e margjit gabimit që ju that, Zoti Dhima tha këtu rreth 20.000 besimtarë tonët deklarojnë që nuk janë pyetur. Dhe disa mirë nuk u kanë marrë. Nëse numri 188.000 është finali 2011-ës dhe 20.000 është ankimimi, atëherë nuk jemi në margjin e gabimit 5%. Më duhet kaloj një hapësirë publicitare, në rast se ju doni të bëni një përmbledhje disa minuta të qëndroni me ne, jeni të mirë pritur, sepse ne duhet vijojmë debatin për etnin, për te metodologjisë, me të cilën unë nisa këtë për të thënë, a janë shqipëruar mirë pyetjet në mënyrën se si drejtohen shqiptarëve me ato fëmijë të gjallë, jo se nuk e njoh statistikën, jam sociologe në formimin tim universitar dhe di mirë se çfarë do thotë, që kur një pyetje nuk bëhet mirë në shqipen e komunikuar, ka rrezik të madh pyetësori. Hapësirë publicitare, qëndroni me ne. Kam gjithmonë dyshimet e mia që debati pa kamera është më i zjarrt se sa me kamera. Edhe të ndalosh një debat të pasionant vërtet është edhe mëkat në një farë mënyrë, edhe kemi profesues religjionit për përdorimin e termit. Ardit, ke po publikohet në media moment pas momenti një studim që ke bërë për në zonën e Himarës kryesisht, duke theksuar çfarë le të themi pasoja shka çështja e etnisë së deklarimit etj. Dy tre gjëra. Pse ke marrë këtë çështje deri në nivelin e të shkuarit akademikisht në studim, e të shkuarit me shifra dhe çfarë rreziku shikon deri ke pyetja e etnisë së censusit? Shiko, ne duhet të kuptojmë që nuk është e pamundur që ne ta gjejmë edhe në mënyrë pa census se sa janë qoftë komunitetet fetare në mos etnit. Sepse për komunitetet fetare ka një farë, është pak më e vështirë, le themi, rruga drejt së vërtetës për shkak të uljes së nivelit të besimtarve prej regjimit komunist, ndërsa te etnia nuk është kaq e vështirë. Sepse teorikisht, dhe kjo është e provuar në gjithë botën, është shkencore që vetë identifikimi nuk është një diçka që ndryshon jo gjatë brezit të një njeriu, po në 2-3 breza. Pra, s'ka çfarë deklarojnë pra, nga një 10 vjeçar, në një 10 vjeçar. Identifikimi është stabil. Është shqiptar apo jo? Mund të ndryshoj vetëm nëse ka ndryshime rrënjësore, siç ishte regjimi komunist për fetë në Shqipëri, siç ishte Libani në vitet 30 që për shkak të ashpërsimit të një pjesë fetare të libanezëve filluan të krishterët libanezë mos identifikohesh më si libanez. Siç ka ndodhur në Çeki për shembull që një grupim ata janë si Gegët dhe Toskët, janë bohemët dhe moravët. Për shkak se bohemët ishin dominonin, moravët filluan thoshin unë jam morav, nuk jam çek. Po në kushte normale, në kushte normale kjo nuk ndodh, pra në kushte siç jemi ne që jemi në kushte normale, nuk ndon ndryshimi vetë identifikimit. Dhe e dyta, çfarë është e rëndësishme, është që censusi ka vetë deklarim, jo vetë identifikim, se ngatrojmë ne në përkthim. Këtë ngatrojmë në përkthim ne. Censusi ti vetë deklaron vetë identifikimin tënd. Vetë deklarimi mund të jetë i vërtetë ose gënjeshtër. Pra, unë ndihem shqiptar, mund të them që ndihem arsian, sepse dua të bëj humor, dhe ka ndodhur këtë lloj humorësh. Jo shkruar feja Jedi nga një personazh Star Warsit, 2% e zelandezëve të re, për shaka. Pra, vetë deklarimi dhe vetë identifikimi mund të jenë të ndryshme. Ajo çfarë kam bërë unë në studim është që kam evidentuar në metodologji shkencore se sa janë ata që quajnë veten grek në Himar dhe në Konispol, që rezulton se në Himar ata që një shtetir shqiptar janë 2.6%. Ata Himario, Dërmio dhe Palasiot, se për ta kuptuar publiku atje ka vetëm 3 fshatra greqisht folëse, nga 25 fshatra që ka ajo bashki, të cila nuk janë greke, janë greqisht folëse. Nga ato fshatra kemi Petro Markon, nga ato fshatra kemi Neco Mukën, nga ato fshatra kemi Katina Belerin,
nga ato fshatra kemi personal, kemi milot, profesor, disa profesor me mbiem, me këtë mbiemra, po them vetëm mbiemra, kemi gjikuri e dun, po them mbiemra që të kuptojnë se janë të njohur në publik që janë shqiptar, pavarësisht se janë me origjin greqe shfolse. Sikur se ka dhe të tjerë që kanë vetë identifikim grek dhe kanë të hershëm këtë. Pra, për shembull, flasim për Belerin këto kohë apo për Kokaveshin, dhe çosh dokumenten vitet 30, Beleri dhe Kokaveshi në masën më të madhe të tyre vetë identifikoheshin grek. Dhe në këtë paradigmë, në këtë bashki rezulton që nga një popullsi me origjin greqe shfolse 19% ka njerëz që vetë identifikohen si grek 14.5%. Në Konispol, kjo shifër është 13%. Tani duhet të ta jap çështjen thelbësore. Në Konispol që është 13%, në censusin e vitit 2011 janë deklaruar 27.8% grek. Dhe ajo, aty është bërë një shitblerje e hapur, sepse një vit pas ti deklarimi që është vetë deklarimi remi dukshëm, dy fshatra, katër fshatra të asaj zone ka marrë automatikisht pensione nga Greqia, janë futur në një ligjë të shtetit grek, jo me fjalë, është ligji botuar në fletorin zyrtare greke, shtetësin e marrin në mënyrë shumë të përshpejtuar, e kështu me radhë. Dhe në këto dy zona, ka një politik diakronike prej vitin 90, që po bëhet ku e gjithë, të gjithë ortodoksët e kësaj zone, që është një zonë që ka një shumësi, ka dikute 56 fshatra ortodokse greke, 20 fshatra ortodokse shqiptare, dhe pjesa tjetër janë musliman dhe bektashinj dhe një fshat katolik pas vitin 90. Gjithë ortodoksët e zonës, Greqia ka një politik diakronike prej vitin 90 që ka vepruar për t'i quajtur grek. Nëse shohim këto dy hartat, ajo është harta e sotshme, ku Finiqi është një bashki dygjuhshe, kjo është harta që tentohet përmes censusit 2013 në Himar dhe në Konispol të tejkalohet artificialisht, po e theksoj shifra 20%. Artificialisht, që në ligjin për pakica, nëse te i kalojnë 20% kjo shifër, të kthehen në bashki dygjuhshe, do kemi kuçin dhe kuci në greqisht, do kemi vunojnë dhe vunojnë me shkronja greke, vunojnë e grillove të anagnozve të kolegve, do kemi pilurin, palemë himarë dërmje e palas, do kemi nivicën, do kemi dhe konispolin, do kemi edhe mursin, do kemi edhe markativ, shatra tipike shqiptare. Dhe do kemi flamurin grek në rapin e Konispolit dhe flamurin grek në bashkinë e Himarës, që janë të drejta kolektive që një ligji për pakicat për minoritete, siç e kemi sot krah flamurit shqiptar në bashkinë e Finiqit, por që është krejt normale. Maraton fushate për të bërë këtë deklarim që do të përfundonte në këtë hartë sipas teje. Fatkeqësisht është e dukshme prej vitit 90. Prej vitit 90 në terren këtë role luajnë organizata të caktuara siç është Omonia, dhe nga ana tjetër kisha ortodokse në këtë zonë, jo në zona tjera, në këtë zonë, vetëm në këtë zonë, ku i trajton gjithë ortodoksës si grek. Unë kam çuar në fakt një video, një fotografi thjesht për ta ilustruar regjistuaj, që në fshatra tipike shqifolse, që nuk janë greqisht folës, nuk ka greqisht folës, si vunoj. Kisha atje është vetëm me tabel, vetëm në greqisht, jo me tabel dygjuhshe. Është vetëm në greqisht. Vetëm në greqisht. Ja kam çuar regjistuaj, mund ta tregoj, kjo është kisha e shën e apostull Petros në Vuno, Palemë pastaj imagjinojnë çfarë ndonë fshatra minoritet, që normalisht në një shtet normal duhet në fshatra minoritet të ishte dygjuhshe, pra gjuhë shteti dhe gjuhë popullsisë, dhe në Vuno s'ka asnjë lloj kuptimi të ishte jo dygjuhshe, jo një gjuhë greke, pas dygjuhshe s'ka asnjë kuptim sepse është një fshat historikisht shqiptarës. E dyta shteti grek. Shteti grek në vitin 90 njihte në atë zonë ligjërisht në ligjin e vet 53 fshatra minoritare. E din sa njeh sot në ligjin e vetë, duke shtuar feta 70. 70 fshatra minoritare, 53 shqiptare. Ku realiteti aty është 64 deri në 70 shqiptare, sepse unë jam shumë i kujdesshëm, nuk flas kur me shifër të plot pa qënë statistikisht që dali, dhe janë 9-61 fshatra minoritare. Pra shteti grek, në mënyrë graduale, përmes diplomacisë feta-feta, ka shtuar në listën e fshatrave greke, ka shtuar Mursin, ka shtuar Sopikun, Muzinën, Pecën, i ka bërë në 2012 këto, një vit pas censusit, të parë, që atje u bë deklarimi rem,
ne mund t'i themi një ditë caktuar, unë s'kam ndërmend t'i themi në këtë periudhë dhe në këtë debat, po një ditë caktuar mund të themi gjithë historinë se kush janë personat që e bën atë, sepse janë gjithatë faktuara në fund ditës. Po duhet t'i thuash që ta ndalosh kësaj rradhe. Po unë si do ta ndalosh kësaj rradhe? Shkon studiues dhe unë si studiues nxjerr në mënyrë shumë të qartë se sa janë të dhëna të atyshme dhe s'ka studiues shqiptare grek që më ka kundërshtuar studiues. Ti thua që do ndodhi kjo? Ti thua që do ndodhi kjo art? Unë nuk them që do ndodhi, unë them që është e qartë që është duke u përpjekur që ndodhi. Po kush e bën pra që ta mendojmë? A këtë janë duke e bërë në mënyrë shumë qartë organizatat e zonës, duke qartazi që zgjedhja e Belerit kryetar kishte nga pala greke këtë gjë, sepse Beleri kishte pushtet të shtetit grek. Nuk ishte pushtet vetëm, kishte jetë shtetësi. Beleri nuk është më tani atje. Po pikërisht, është një ndër faktorët që s'është më, po un po them tendencën, rrugën. Është e qartë që në atë zonë ka ndodhur ndryshime, ka pasur disa tabela dygjushe që janë kthehur monolinguale greke nga kisha ortodokse. Për treguar tradicionalitetin është kjo, se mund duket absurde se çfarë bën tabela. Në ligjin për pakica ne themi tradicionale, zonë tradicionale me minoritet dhe 20%. Dhe padyshim tabelat e kishave tregojnë tradicionalitet. Pra nuk janë lëvizje. Nuk janë lëvizje kulturu, janë lëvizje graduale të mirë menduara, sikurse janë ndërhyrjet greke në instancionin tonë. Që niste nga studimi për Arditin, duhet jemi më konciz tani zoti Barka. Faleminderit. Shiko, dua të them që nga niset zoti Bidua krijon probleme shumë të rënda jo për pakicat, dhe sidomos për pakicën greke, po për veten e tij. Në qoftë se Bidua si përfaqësues i shtetit ose i arkivës ose i bodës akademike shqiptare. Jam edhe drejtori i përgjithshëm i arkivës. Lutem, nuk të ndërprerë njëri. Po ti e nisë duke folur për mua, unë flas për koncepte dhe ide, po fola unë për ty pastaj iku emisioni. Nuk je keq. Ti fole për mua apo jo? Unë po flas dhe njëherë unë po flas për koncepte dhe ide, po do të flasim për ty edhe për mua e flasim ose unë jam i pastër në këtë histori, nuk je ti. Do trego pa kulturë. Trego pa kulturë duke mos e nisur me atominem. Pra pikërisht. Po, mos të njësë në sërmatomi. Dijon dhe në fund argumentim dhe pastaj, po të shepa e ti komende. Pra, qëndrim par parimori, Bidus është se shpal edhe njëherë frikën e shumicës nga pakica. Nuk kam frikën nga pakica, unë jam rritur me minoritarë, unë jam rritur në Saran. Të mbaroj, të mbaroj. Po jo, përse kjo është gënjeshtur, unë jam rritur me minoritarë në Saran, Kras, Qam, Labe, Kimariot. Unë s'kam, unë frikën nga pakica, po të ishte minë... Në kjo se do të kesim i fakte dhe grida, të lutëm shumë, i thua i zotëris të pushojtë, dhe këtë respekt. Po ti thua se qëfar bën Ardit Bido, dhe jo, në këtë emision mund të bësht ti, po jo kur jam unë. Po të la grida, kur si jam unë, flasësh për mua, po. Po ka në këtë emision që flasësh për mua, e flasësh. Në dëgjojmë Ardit, edhe dhe ti flasësh për emision ti qëfar është Ardit Bido, qëfar është Panajot Barka, që ta ti dhe unë. Panajot po thot ti, shpre frikon, e shumitën. Po s'mund të më thot, mund thot unë. Nisemi fakteve. Në sasi për fenomen, jo për mua, sa i se di fare kush jam unë. Në 39-ën me falë, në 39-ën, numri i grekëve në Shqipëri ishte 39 ose 37, dy shifra. Dhe atëre popullësia e përgjithshme në Shqipëri ishte 8000. Ishte 16000. E ke gabim. Po janë censuse, tani unë ato censuse citoj ti më thua e ke gabim. Censuse janë fshatë në fshatë. Ishin dy shifra, ose dhe 39 dhe 37. O zotri, censuset janë fshat më fshat, janë dokumentet janë qarta, dhe unë ato shifra citoj. Ti si ke parë në njërë censuset? I kam parë pa tjetër më shumë. Ku i ke parë? Se jam kurios, në arkivin e shtetit nuk ja studiues në njërë. Unë kam studiues që në 2010. Panajot, në nëzirë shifrën 37. Më falë, po në qofë se kemi bashkëbisedus të tilë, ka që carus, e ka që... Ka që pa edukatë... Panajot, po të bëj pyetje. Kjo është regon problemin të uaj, pra, përsëri. Regon problemin e shumicës. Po, Barka, unë si e fakte. Duduzhe jam, po të bëj pyetje. Dhe njerë, fakti, gënjeshtër mbi fakt jo. Nërko, nuk ka gënjeshtra, nuk ka gënjeshtra. Se të shumë dhe njerë, census e shumë i qartësa është. Në qopë se Bido citon disa burime, ti ku i ke këto burime? Deri në censusin e 89-ës, censusin e fund në kohën e komunizmit, urit 4 herë. Ndërko, popullësia e minoritetit grek urit vetëm 1.5 herë. Po është e pa vërtet, mo. Sa ndodhi? Po është gënjeshtër, mo. Census i viteve 30, ka pasur 16000 grek, census i vitit 1925, ka pasur 24.000 grek.
këto janë shifrat të cilat janë fshat më fshat, është dokumentacioni kaq i censuseve të asaj kohe. Sot e kemi më të vogël dokumentacioni, atëherë kemi pa kaq. Dhe po e theksoj që unë e them me përgjegjësi të plot, sikurse e them me përgjegjësi të plot se kam studiues në arkivin e shtetit përpara se sa të isha drejtori dhe kam këto dokumente që atëherë kam qenë vitin 2008. Ti s'ke qenë njerë studiues në arkivin e shtetit, ku i ke parti këto dokumente, se jam kurioz. Mos abuzo dhe me numrin e fshatrave. Dhe e dyta që abuzon është më nxirr ti që nga që je i historisë dhe i ligjeve, më nxirr një ligj që një zonë minoritare greke. Si? Më nxirr një ligj. Nuk një, ato janë a priori. Është dekreti 4.000, fraksion 2, fraksion 3, fraksion 2012 i shtetit grek. Në kohën para komunizmit, dhe 39-ën, njëshin 110 fshatra të tila. 99. Pa i marën. Ti vazhdo prapë, janë 99 njëshin. 99. Pa i marën. I marën hoqë, në 91 shë basa i zbriti, ishë 103. Jo, më njëshin 99, gjithmonë. Në 70. Wa. Ishë problem. Ej, po të lutem tani, do me thënë, sepse këtë janë fakte. Këtu jeni në diskutime. Këtu janë fakte. Këtu fakte në zjerë, tani. Janë fakte të bidos më të mira se të mija. Po ku i kemo këto fakte, sepse ti më te ku është burimi, të tashë, dekreti nëmër 4.000, fraksion 3, fraksion 2012, që gjende në fletore zyrtare greke, mund të futesh. Ku i nëzjerë ti këto? Këtë përgonë për seri frikë, frikë edhe si të thuash, përdoret çdo census, me përgjën keqë, është një dobësi e juaja, në qovë se do përdorim edhe censusin, për të vetë përcaktuar identitetin komtar shqiptar, me antigreqizmin, antihelenizmin. Kushe thot këtë, mërë burë? Kushe po përdorë, këtë do të vjetë flamurin e i marë. Po, se se është ligjin për pakicat, po e them dhe njerë. E përse kja buzon të kënje për arsye se ti e di shumë mirë kja akoma, nuk kanë dalë aktet në ligjore që përcaktojnë ato përqindje që thua ti. Se nuk kanë dalë aktet në ligjore, s'do me thënë që s'është në ligjë 20%, që aktet në ligjore janë sa veta mund të kërkojnë që të ngrihet flamuri. Por se ku ngrihet flamuri është që në ligjë që përcakton 20%. Jeme i vogër se mua të gjohë. 20% është maksimumi i lejuar. Gjithë argumenti më forë që ketë, dakor, se për këtoj s'ka si tjetë. Ja mund të lejuar komuniteteve të ndryshme të kenë të organizohen për shkolla dhe të kenë organizimet të tjera. Janë shpër shkolla, për tabela dy gjuhëshe, për emërtesat e njësive administrative, thot ligji, për ngritjen e flamurit grek pa dyshim, si që është dhe mështë njështë dhe në Dropull, sot, flamuri grek është para bashkisë të Dropull, një ergocat. Jo, jo, më falë, më falë. Po, ke vite bashkuar një ergocat, dhe këtoj se jeton në zonë tjerë. Edhe me atë abuzon, se ligji nuk e ka, ligji nuk e ka, tje kërkohet, por ajo është një e drejtë arritur, me shumë përpjekje dhe ju. Përdorimi simboleve të pakicës është në ligjë. O, Grida, unë nuk kam ardhur që të dëgjoj gënjeshtra këtu, sepse po thonë 10 fjallë, 13 gënjeshtra, do më thonë. Se gjitha këto, i them shqiptarëve, futun ishin i ligjin për pakicë, futun ishin i ligjin grek, dekretin 4.000, fraksion 3, fraksion 2012, futun ishin i censusin, ajden i në arkiv, ishin i censusin, 20% që i minoritetit është në ligjë, dhe me 20% që në minoritetit, pa tider që kea të drejta. Grida, më falë të mbaroj argumentin. Nuk kam, më falë. Argumenti deri tani para jot është me shifra. Më falë. Më thonë, vjojmë si logik. Identiteti etnik, unë e di që identiteti etnik ka të bej në ratë par me nivelin e kulturës se një populli. Dhe në qofë se Bidua ka frikë se i blenë njërës dhe ti, problemi nuk është të këne, asë të Greqia, po është të shqiptarët që blenë. Të jutë, të ty. Dhe që du të mithiria i dhe, mos i trejmë me flamurin grek. Kërë nga kare që dikur shqiptarët të blenë. Parajot, ti po fajson që shqiptarët blenë. Por nga në tjetër, parajot, nëse po thua këtë, një minutë, më dëgjo dhe pak mua, parajot. Ta flamurin grek në Shqipëri, kështu, privatisht. Fjallën sepse është dhe diskutimi mbi kishën ortodoxe. Panojot, më dëgjo pak, të lutem se... Jo, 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 dëgjo në mua. Po të dëgjua pra, dhe se një fjallin me rëndësi dhe thatë, nuk është fa e jonë që shqiptarët blihen. Pra ju, mendoni që kjo është një proces blerje. Pra, nuk është fa e juaj se për dakord, po e marë logikën si që prezentoni ju. Nuk është faj juar që shqiptarët blihen. Nga në tjetër, kjo është një proces blerje. Shko, unë nuk e di. A, po kjo është fjallë janë që thashtë dhe fjallë që thashtë ju. Është që kërkimi të originës se thashtë që me shifra rezulton
që si pas logarive të shifrave të cilave u referua zoti Bido, duhet të ishim rritur dhe ne 4 herë. 4 herë, 3 bëjnë 120.000, jemi 59, tani ishim 16. Zoti Thoma, do përgjigjem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, personale, më drejtohem personale, për personale do përgjigjem. Dhe njëherë, duan 4 e 3 bëjnë 120, 4 e 3 bëjnë 12 në fakt, se 120 e thua ti. Po të jetë 4 filestarja, mund të filloj matematikën e klasës 2 që është goca ime tani, që 7 e 2 bëjnë 14, mund të fillojmë gjitha këto shifra. Po 16.000 është. Atë 4 në që nuk e di ku e ke gjetur. Se ku e ke gjetur nuk e di, unë flas me përgjegjësinë time si historian, unë flas me përgjegjësinë time si studiues i historisë së marrëdhënieve ndërkombëtare. Flas me përgjegjësi të plot që kam pasur dhe i kam në kompjuter tani, më fal në telefon tani, se sa janë fshat më fshat, po thjap do totalin, se sa janë fshat më fshat minoritarët. Se sa janë fshat për fshat minoritarët në censuset e vitit 30 dhe po të them edhe një herë 16.000. Tani nëse keni shpikur shifra në mendjen tuaj është problemi juaj, te personalia. E that me shumë të drejtë që ngjallja e frikës ndaj minoritetit duhet të ndodhi, e shumicës ndaj pakica. Mos mund drejtoni mua. Po minoriteti grek në Shqipëri, minoriteti në Fitnic dhe në Dropull, është një ndër minoritetet më të paqta në Ballkan, njerëz punëtor, patriot shqiptar, njerëz punëtor, patriot shqiptar dhe krenar për identitetin e tyre etnik, me të cilët unë në Saran jam rritur, krahas çamve, labve, lave bregdetar, pra i mariotve, që ka ai qytet. Prandaj jo mua këto. Këto mund t'i përdorin me të tjerë. Dhe e vetëm e gjithë që kejnë drejt këtu është që mënyra se si ndërtojë debatin në Tiranë është i gabuar. Pra duket si kur kemi në njëgjë me minoritetin. Në s'kemi në njëgjë me minoritetin. Ne kemi me atë që një studiues grek, ndër më i njohur, Konstantino Siceliqi, thot tentativën e situatave klienteliste të blerjes së njerëzve me viza dhe pashaporta që ka bërë Omonia ku ju keni qenë deputet në vitin që ai ka shkruar. Ai e thot për Omonia në atë vit që ju keni qenë deputet kur e ka shkruar. Pra, tentativën, Konstantino Siceliqis flet për situata klienteliste, për blerje me viza dhe pashaporta dhe më vonë dhe me pensione, të njerëzve të cilët të gënjejnë për një ditë se po zgënjuhen, ju heq shtetësinë greke, shteti grek që mund ta kenë marrë për arsye të tjera. Ju heq brenda ditës, siç ajo që kryebashkiaku të Himars, ndërkohë që te ne kanë ndërhyrë shteti grek, që ne të mos kemi mundësi të heqim shtetësinë. Sepse kanë rrë shteti grek, kushtetutën shqiptare, ta dëgjojmë këtë. Do ta dëgjosh. Që në kushtetutën ne kemi një nen të imponuar nga Greqia. Që në kushtetutën tonë kemi një nen të imponuar në presion diplomatik nga Greqia, me emër mbi emër Jorgos Katrugalos, ka qenë në pozicion e këshilltarit të Këshillit Evropës aso ka më vonë ministri jashtëm Greqisë, që ne siheqim dot shtetësin dikujt që vepron kundër interesit kombëtar shqiptar. Ndërkohë që Greqia, sikurse shumica e vendeve të botës, e kanë e heqën shtetësin brenda ditës. Kështu ja bën Jorgo Goros, kështu kërcënojnë në qastin që zbën deklarimin e re, e kështu me ratë. Kështu që situata klienteliste që si Siceliqi se akuzon ju që bëni me shqitje vizash, mbajni për vete dhe mos më nga tronë në mund. Siceliqi si një ja kemi deleguar ju, Bido. Zotit Dhima. Pa tjetër, a është studiu shumë i respektuar grekun, jam studiues shpresoj i respektuar shqiptar, jo nuk e di çfarë. Kisha ortodokse në këtë diskutim të nis. Donja dëmi. Si vendoset? Nuk përzihet asnjëherë. Nuk përzihet. Nuk ka asnjë deklaratë, nuk ka asnjë rast që të përzihet. Desha thosha diçka për arditin, për atë tabelën. Tabela zyrtare në Bregdet dhe në zonat të tjera janë bërë shumë kisha nga persona dhe familje të caktuara, të cilët mund të kenë vënë dhe tabela. Tabela zyrtare të kishës janë të ndryshme. Domethënë, kudo ku ka tabelë zyrtare kishtare, është e shkruajtur biledhatje ku ka minoritet dhe që mund të jetë shkruajtur në dy gjuhë. Asku në minoritet nuk ka asnjë gjuhë tjetër veç shqipes dhe në atë zonë që ka 20 fshatra ortodokse vetëm shqiptare, s'ka asnjë kishë që e ka vetëm në shqip. Unë di që tabela zyrtare janë ndryshe. Kjo nuk është tabela zyrtare. Mund të jemi të sa tjera. Tabela zyrtare ti quan ato që u bën para dy vitesh prej arsyeve të ndryshme që u bën në tre gjuhë dhe vetëm në greqisht. Nuk e kam iden. Kjo është kisha. Por nuk është tabelë zyrtare. Është se është në vend shumë po sepse është në vend kur hyn në vuno, është sa hyn në vuno. Para semaforit. Është direkt jo nga ana tjetër. Në vuno ka dhe kisha të tjera që kanë ndërtuar familje të tjera të cilët i kanë shkruar në shqip. Nuk ka asnjë kishë në gjithë këtë pellë të pesë bashkive prej vitit 90 se para vitit 90 kishte. Asnjë kishë që është vetëm në gjuhën shqipe.
as edhe një. Si kurse nga ana tjetër, po do të adish, ka kish në Mursi, për shembull, që është zona ku deklaruan grek prej presioneve në vitin 2011, ku është emri kishës në greqisht, Agios Georgios, dhe pastaj është në Shqip kush e ka ndërtuar, që është familja Rubie, një familje patriotike shqiptare e asaj kishe. Ama kish, tabela e kishës është në greqisht. Se kush e ka ndërtuar, ai që ka dhënë lekët, po, është në Shqip, sepse atë ka patriotizmin e vet. Nuk është tabelë zyrtare, kjo është lapidari i Zao Kokës. Po. Kjo kish. Dhe kjo ka qenë kisha që kujdesej stërgjyshja ime. Okej. Okay. Në Vuno. E cila besoj ka qenë greke apo jo, ta deklarojmë, a? Do me dhënë, ajo fliste vetëm Shqip edhe tani na doli që... Qështja kryesore... Qështja kryesore në këtë mesë është... Qështja kryesore në ajo, se kemi këtë këtu. Sepse shpesherë në shtypë është keq interpretuar. Dhe një e kisha asnjëherë nuk është ngatruar me çështjen etnike. As me deklarime dhe as me mënyrën e veprimit. Mesha në shatrat ortodokse shqiptare aty bëhet vetëm në greqisht. Në disa fshatra ortodokse shqiptare. Okej. Mursi, për shembull, bëhet vetëm në greqisht. Kalojmë tek dy përfaqësuese të tjerë të religjioneve që vlen për të diskutuar etnia dhe feja. Hapësirë publicitare. Do Marku. U kisha dëshirë të shkojmë në sens edhe të shkaku pse komunitetet fetare në këtë rast kisha katolike ka bërë thirrje për një identifikim ose për një shpallje, po themi kështu, të identitetit të besimit. Sigurisht nuk bëhet fjalë për fushat elektorale, nuk bëhet fjalë për tendencë rritje numrash, edhe parë me curën e diskutuar në hapësirën publicitare, por në vetvete, paktën nga ana krishterë, nga ana katolike, besimi në vetvete, do të thonë identitet. Nëse je katolik, nëse je krishter, brenda teje ke një identitet që më pak zim përfshin dimensionin ontologjik të qenies dhe nuk mund të fshihet. Nëse dikush të thret, ta shpallësh atë automatikisht identiteti jot nën kupton edhe veprimtarin të ndër brenda shoqërisë. Çdo besim, këtë rast katolik brenda shoqërisë, kanë besimin e tyre. Krishterët brenda shoqërisë veprojnë janë thirrën drejt njerëzve publike. Dhe qëllimi i thirrjes së klerikëve udhëheqësve të gjitha besimeve në këtë rast është pikërisht për të vendosur në pa në një farë mënyrë edhe kontributin e tyre për Shqipërinë. Pastaj mos harrojmë diçka, neve zakonisht kur dëshirojmë me bë, po themi, prezantime evropiane gjithmonë mburremi me vllazërinë fetare që na karakterizon. Ky e pas vazhdimisht raste. Për shembull ka qenë rasti kur ka ndodhur Charlie Hebdo në Francë, kur Shqipëria ka marrë pjesë, ka qenë raste e ardhjes Papa Franciskut. Dhe unë nuk e kuptoj pse është problematike ose të shikohet si fushat thjesht prezantimi asaj çka i identitetit tanë. Fund fundit përkundrazi diversiteti është një pasuri. Me që shtrove në rrafshin teologjik se unë nuk doja të ngacmoja në kuptimin e mirë të fjalës, po regjistrimi popullsisë është antibiblik, se unë tani do të mbaj çik rolin tim si teolog. Po të flas për një regjistrim që është bërë 2800 vjet përpara nga sot. Ti referohesh Davidit. Po. Edhe e di. Më lejo ta tregoj si histori, jo, që ta dëgjojnë dhe po jo ju e dini, po duan ta dëgjojnë teleshikuesit. Studiu teologji. Edhe po s'po e them për ju, po e them për teleshikuesit. Davidi në vitin 800 para Krishtit, thot Bibla në një kronikasve, diku te kapitulli 21-22, thot Satanaj e shtyu Davidin, e tundoi atë që të bënte regjistrimin e popullsisë. Dhe ai i tha Joabit, që ishte kreu i ushtrisë, ta bënte regjistrimin e popullsisë, dhe Joabi, dhe pse që e mizor dhe i pamëshirshëm, tha David, le të 100 fishohet popullsia jote, po është mëkat ta regjistrojmë popullsinë. Pse? Sepse Davidi tregoi egoizëm së pari dhe së dyti tregoi mungesë besimit te Zoti, i cili ishte ai që kishte premtuar që populli i Izraelit do të bëj milionësh, shumë milionësh. Dhe në fund historia përfundon që Davidi e kupton mëkatin dhe zgjedh një nga tre dënime, Zoti dha tre dënime Izraelit. Davidi do të zgjidhte mes tre vitesh zi e buke, tre muaj mësimje pushtimit të huajve apo tre ditë shpat e një ëngjëlli të Zotit që nuk kuptonte murtajën. Davidi, kjo, Davidi zgjoi të tretë. Jo, të themi të çështja që mund ta ngrihet çamuri grek, po ne nuk ta bësh vetëm si në histori. Ne diskutimin të djeg, jo se ngrihet çamuri grek, por marrën kondicione. Sigurisht ne besojmë te komunitetet fetare, Zoti ka vendosur identitetin e tyre mbaroi historinë. Nuk se nuk ju intereson juve, keni vetë vetëm ti intereson dhe kjo gjë. Zoti Bizo, ti besoj se nuk ështëo një identitet fetar. Isha duke treguar një histori. Besoj se ështëo një histori. Do të mund ta mbaroj historinë.
Nuk bëjmë si bëjmë si bëjmë. Zoti Bido, a mund të mbaroj historinë? Nuk besoj se nuk kundështoj njëri identitetin fetar. A mund të mbaroj historinë? Se nuk flasim vetëm për qëra që më interesojnë të. Jo, për në që se ti më ndërpret mua historinë, atëherë dhe mund të të klejoj. Se nuk e thoni. Ne nuk e thonë. Jo, ju personalisht nuk ka shkisha. Ka shju. Komunitetet fetar, nëse ka një e mësuar që drejtori arshivës e duhet nga drejtosh dhe këtu, po këshu po më ndërpresi mua pozicionin tim, atëherë dhe unë s'do dhe të flasim. Jemi persekutu, edhe unë jam mësuar të mos i bëj njërës të flasim. Numër pa fund për shkatimish. Padre, ave absolutisht nuk është e vërtetë. Zoti e dënoi Izraelin me 70,000 vdekje. Kam nevojë të them se jam shqiptar, jam afër. Davidi zgjodhi dëshirin e identitet, pra trisë identiteti fetar dhe thirrja fetare, regjistrimi popullimi është gjithë thirrja e komuniteteve, është ne që jemi pjesë e thirrja për shpërfshirjen e kishës katolike në politikë. Ishte nga kjo frika, se ne kemi frikë, argumenti është popullimi, se nuk kemi më frikë në kishës katolike, se nuk kemi më shqiptar. Dhe unë nuk e kështë frikë, se shqetsoni ka që unë të them që për efekte, për dashurinë kësaj dashurinë që kemi për biblik, absolutisht, në Bibël në vjetën e vjetër nuk lejohet që mbretit fetar ose prisit fetar të bëjnë regjistrimin e popullsisë. Tani në qëse vjenin atërës dhe kërë e dëgjojnë është tjetër historinë. Profetit Daud, jo, jo, se do ta mbaroj historinë, se dhe unë s'ju lë pastaj, se nëse këtu ta bëjmë emisionin çfarë intereson njëri apo tjetrit, i bie të lëmë vetëm bidon të bëj violin të parë. Okej, teologjisë, emisioni është top story nga Grinda Duma mbi teologjinë. Po kemi çështja është teologjike. Ne jemi mbledhur për të bërë mësime teologjike, jo, jemi mbledhur për të dëgjuar librin tonë. Nëse do nevojitet prefekt, jemi mbledhur për të dëgjuar studimet e tua. Prefekt Abrahamik, të kemi censusin mbi fen apo jo? Jo, un po them që kaluam çështjen për fen dhe ka një çështje të rrezikshme në këtë moment që patjetër mua më intereson të them atë. Po emisioni do të intereson ty. Sa diçka që ishim gjithë dakord. Emisioni ne po ndihemi tani për atë që ishim dakord. Ai çështje për çfarë na ke thirrë grita? Ti punosh vullnetin tënd. Do të thotë që unë po jam drejtori aty ku je, po si drejtor këtu. Kështu që do më lësh ta përfundoj si historinë. Po s'po më lësh përfundoj një histori. Se bash jemi argumentin tëm pa qenë un drejtor, edhe nuk është se më ke fituar ndonjëherë ndonjë argument kur s'kam qenë drejtor. Gjithmonë do të fitoj gjithmonë. Po ajo që ti nuk më lë tani të mbaroj argumentin në fund dhe un po them këtë që fet abrahamike që i kemi të tre përballë e kanë të ndaluar nga profeti i tyre Daud apo David, quaj si të duash, të futen në regjistrim popullsie. Sepse ishte padrja duke bërë një argument ontologjik dhe teologjik sepse katolikët duhet ta shpallin fenë tyre. Shpallja publike nuk kupton t'ia shpallësh operatorit që të vjen si regjistues të dera. Shpallja publike është kjo që po them unë tani, që jam shqiptar dhe jam ortodoks. Ama kur më vjen operatorit e dera, unë nuk kemi detyruar ta shpall publikisht, jo, sepse nuk më lejon, nuk më imponon teologjia e pa diskutimit. Kjo është para. Tash do thosha, po bidoja zati si argument dhe s'më lata mbaroja. Se nuk duhet keq kupton. Absolutisht për asnjë moment. Është mëkat i madh të regjistrosh publikisht. Që nuk është mëkat ta them unë, tani ta shpjegoj. Po teologjikisht. Po të është egoizmi i madh. Lutem, lëm ta përfundoj. Patjetër. Nuk duhet keq kuptohen, i qëndroj deri në thelb lirisë dhe dimensionit fakultativ të shprehjes. Të gjithë duhet të jenë të lirë, nëse ndjen ta shprehin besimin, nëse jo nuk duhet ta shprehin. Për sa i përket ti ju më falni, citut pjesën e Beslidhes vjetër, po, që tregon mëkatin e Davidit. Po. Por si krishterë, e dim shumë mirë që gjithë Bibla nuk mbaron me Beslidhen e vjetër. Edhe të ftoj të shikosh letrat e Shën Palit, ku Shën Pali thot nga veprat e juaja duhet edhe do t'ju njohin. Po Shën Pali nuk ka bërë thirrje për regjistrimin e popullsisë. Në letrin e Diognetit, fare, në letrin. Mfal? As Shën Pali nuk e çan dekokun për regjistrimin e popullsisë. Tash ai vajti deklaroi para perëndorit dhe fenë ti edhe sot kur po në census edhe sot se bëri thirrje për shkak koncepte edhe Bibla nuk flet për kompjuterin. Për mua është çështje politike e Biblës egoiste e feve. Thirrja e tillë që deri në ollësi se si duhet të përgjigjeni këtyre pyetjeve, jo, që kanë parë të komunikata juaj. Kjo është çështje personale jote. Po po për mua thash, për mua personalisht. Okej, por çu nuk është kjo vërtet. Okej, për mua, parë nga jashtë dhe jo nga brenda, këmungullja e feve deri në trajtimin e besimtarve si njerëz, si fëmijë që nuk marrin vesh. Kësaj pyetje duhet të përgjigjeni kështu. Për sa ti do të shtove kishim debatin e Bidos, egoiste zotin dhe politike me zotin Barka, po, ku eskaloi për rëndësinë e etnisë. Po. Atëherë, nëse ekziston e drejta për ta rujtë etnin dhe për ta shpreh, po, dhe për të identifikuar se si shqiptar jam shumë krenar që jam, po, atëherë pse qen ka fushat
të identifikohesh nuk është vendi, i besimit pra, islam apo i krishterë? Nuk është vendi i dur. Nuk është vendi i dur në shoqëri demokratike? Se nuk e morë kohën tënde për etninë Ardit. Në shoqëri demokratike nuk është vendi i dur. Për etninë kemi folur që këtu dalloj shoqëri vendi i dur. Ata janë gjithë besimtarët publikisht ku deklarojnë të tjerë. Nëse keni këto objektivitet, është dur. Fol për fat. Jo, folu vetëm për etninë identifikimit dhe pasuria. Diskutimin tonë mbi rrezikshmërinë. Cure, sa i përket etnisë, se tani ky është diskutim i një jo, me që logike... patria dha një argument teologjik, unë duhet t'jepja një kundër argument teologjik, edhe kundër argumentimi është antibiblik. Shiko, shiko, me që një fushës teologjisë. Shiko letrën e Diognetit, e kemi përbash, letrën e Diognetit, ato e kuptojmë mund të thrasë për një debat filozofi dhe teologjik. Po jo ma se Biblia nuk letë asë për kompjuter, po nuk është se nuk daroj se që një kishë për të rrimin e kompjuter. Konstantini Mathe ktheu në fe zyrtare. Dhe ju keni akoma këto lloj reminiscenca që doni të keni një përqindje politike në organizimin e një shteti. Kisha është mirë të kthehet në vitet para Konstantinit të Madh, atë që kishin katakombet dhe atë kur njerëzit ishin të lirshëm në shpallin e fesë të tyre, sigurisht po të ishim se ju shqetësoni kaq shumë që ja thoni besimin tuaj shtetit, sa unë e kuptoj fare. Shqetësoni po them publikisht hap, sepse feja shqiptare i kishtër ortodoksia. Eksakt. Ky është feja shumë ajo që secili prej nesh ka. Po ne komunitetet fetare nuk është lavë, gjithë elementin e etnik, nuk është atë përgjigje më normale, nuk është jetë, është produkti pas vitet më njëtë. Është produkti pas vitet më njëtë. Dhe besimi dhe identitet në tyre etnik, jo u shqiptar, në stëmë, është të masë në shqiptar, në stëmë, në keni bërë në thirë e gjuaj, të cilë e gjuaj, të mund të dëgjohemi, të një curë, ju lutem mund të dëgjohemi, ju lutem, ju keni bërë këtë... Qëfar pyetje më bërë për çështjen e etnisë? Po, tani do t'i kthehemi, po, kaluam në tre nivele. Me që emisioni ka të gjitha të temat, do rrim vetëm një temë. Pa tjetër, thirrja për fen, bashkërenditet me thirrjen për identitetin e kombësisë? Nuk e kuptoj përse doli kjo problematikë e tillë në këtë çështjen e thirrjes, duke ndërlidhur me etnicitetin. Shiko, Komuniteti Mysliman i Shqipërisë është një institucion i cili përfaqëson myslimanët shqiptar, muslimanët në Shqipëri, nuk ka nevojë që të shtojë dozë tjetër të thirrjeve të tij në lidhje me çështjet e caktuara. Diskutimet teologjike unë nuk po përfshijem fare tek ajo pjesë. Thirrja e Komunitetit Musliman të Shqipërisë, se unë për atë mund të flas dot, është bërë për shkak të shqetësimeve që kanë ardhur prej besimtarëve musliman prej censit të 2011-s, të cilët tek statistikat tona del tek rreth 70% e besimtarve në base praktikantë të këtyre që nuk janë pyetur fare për censin. Kështu që prandaj edhe më parë bëra atë pyetjen e 3% që nga del që ky si marrë gabimin, është, po është vetëm 3%. Prandaj sidomos nisur prej kësaj ne i bëm thirrje besimtarëve plus ky është një proces i cili nuk ia vlen më që të diskutohet, do të bëhet alijohet fetarisht apo jo. Ky është një proces që tashmë është i imponuar. Njerëzve kjo do të shkojë. Si mund ta shfrytëzojmë ne këtë proces për të nxjerr disa informacione, disa një database sa më të shëndetshëm dhe sa më afër realitetit. Kjo është e gjithë çështja. Pastaj secili me censusin e 2011-s. Çfarë është dhëna juaj dhe sa larg është censusi i 2011-s me të dhëna tuaja statistikore sa besimtar musliman ka në Shqipëri? Ne nuk kemi bërë një studim, mund ta jepni zyrtarisht? Ne nuk kemi bërë një studim në lidhje me të themi procesin e 2011-s. Por shqetësimet të cilat erdhën për qytetarëve, sepse shikoni, censin e organizon shtet, a keni numrin e anëtarëve tuaj të komunitetit tuaj musliman? Do ta keni besoj. Censin, mfal, censin e organizon shteti shqiptar. Përgjigjës për të është ai. Ne në momentin që na vinë shqetësimet për besimtarëve, mund të ngrejmë një problematikë të tillë, sepse është një proces për i të cilit në të cilin ne nuk dëshirojmë që të përfshihemi në mënyrë të drejtë për drejtë. Etnia, feja, se jam në 2 minutat e fundit. Jo, unë për fe nuk preferoj të flas. I them ato që duhet i thoshe. Jo, i them bidos, se pash u mërzit. Tashë mbi mua. Çfarë thoshte ve bia golli Dibra gjë shtisht afa në Oli dhe çfarë gjë sot? I them. Për fe nuk preferoj të flas, në fakt bashkohem atë që thot Bido që do ishte në nderin e sepse ne kemi tre komunitete fetare përfaqësimin këtu, por natyrisht edhe ata të cilët i udhëheqin këto komunitete fetare që në fakt administrojnë grigjën shqiptare që është këtu. Kisha ortodokse,
pavarësisht se është Zoti Anullatus që është në krye të kësaj kishe, po kisha ortodokse është autoqefale në Shqipëri. Pra që përfaqëson ortodoksinë shqiptare ekskluzivisht. Dhe natyrisht është edhe pjesa e minoritetit, por ama është ortodoksia shqiptare dhe është një arritje e jashtëzakonshme ortodoksia shqiptare në këtë kuptim. Dhe dua ta lidh pikërisht me atë foto që e nxori Bido, që unë të fakt rastësisht e pash këtë foto, të stërgjyshes time, e cila e shkreta, nuk e ka parë këtu kur këtë tabelë sa ishte gjallë dhe ndoshta e kthehet përmbys atje ku është, domethënë duke parë një tabelë greke në kishën që ajo për cilën ajo kujdesej që në vunon një si kisha e Kondajve. Dhe thën këtë tani, ky është një nga rastet, le të themi nga mira rastet e asaj frike që i duket e çuditshme zotit Barka, që ne kemi në lidhje me manipulimin që ndodh. Dhe kjo nuk është një histori që si thuaç nuk ka po ndodh tani, nuk ka ndodhur në 2011, që ka filluar që në vitet 90. Dhe ka filluar pikërisht për shkak të varfërisë, pikërisht për shkak të asaj derexheje ku ishte Shqipëria, dhe natyrisht që kjo histori e ndrimit të identitetit për apo e deklarimit të rrem më sakt, jo ndrimit, po deklarimit të rrem të identitetit për disa përfitime të momentit, është një histori që nuk është edhe në popujt tjerë të Ballkanit. Dhe madje këtë frikë mund ta kenë edhe minoritetet të tjera në këtë vënd. Minoriteti Maqedonas ka një problem tani, sepse Bulgaria është antare bashkimit e Europian, Maqedonia nuk është antare, Maqedonia e Veriut nuk është antare bashkimit e Europian. Dhe dilema është, qa do njemi ne, do njemi si Bulgar, apo do njemi si Maqedonas. Nga ana tjetër, ke grupe slave në Shqipëri të tjera, të cilat sot e kësaj dite kanë ndruar disa herë identitetin e tyre në bazë të interesave njërë sërb, njërë malazeze, këshu me radhë. Pra, kjo çështja e identitetit ka sensibilitete të jashtëzakonshme. Ne e shikojmë nga ana jonë si shqiptar dhe natyrisht që ne nuk na pëlqen që Greqia të avancojë në agendat që ajo ka, aq sa i ka dhe në mënyrat se si ajo i bën. Por ama janë të gjitha minoritetet përveç minoritetit grek ndoshta, të cilat preken në këtë drejtim pikërisht nga ky deklarim i etnisë në cens. Mua më shqetësoi shumë në këtë bisedë në sotshme diçka Grida, edhe do ta them shumë sinqerisht që nuk prisja që do ta thosha. Në atë zonë aty, Kisha Ortodokse është prej vitit 90 që është duke bërë një politikë antikomtare shqiptare. Greke, domethënë, kundër kombit shqiptar, politik greke, që nuk e bën në zona tjera, nuk e bën në Korçë, në Berat, nuk e bën në Muzeqë apo në Tiranë. E ka tentuar, por prej shumë vitesh nuk e bën. Pra në atë zonë është duke e bërë. Por ajo që më shqetëson mua është që në komunitetet fetare, nëse kuptojnë veten e tyre të shkëputura nga njerëz, dhe unë si jam njëri anti komunitetet fetare, unë personalisht, unë i përkas një komunitetet fetare, jam praktikant, dhe e dyta, në gjithë aktivitetin tim jetësor, unë kam mbrojtur komunitetet fetare, gjitha, se jam pjesë pasurisë kombëtare. Po Vebia Golli Dibra do të ishte skandalizuar të ishte gjallë me atë që thatë ju që ne nuk merremi dhe diskutojmë vetëm për fen. Gjergj Fishta do ishte skandalizuar nëse nuk do dëgjonte nga një përfaqësues i Komitetit Katolik që deklarohuni ashtu siç jeni si shqiptar se kjo është e rëndësishme dhe ai flamuri grek atje është shumë i rëndësishëm. Nuk lejoj. Gjergj Fishta dhe Biagoj diçka do ishin skandalizuar për atë flamuri grek atje. Fanoli dhe Gjovan do ishte skandalizuar. Dhe Kotoko thoshte deklarohuni shqiptar. Dhe Kotoko. Jo, nuk ta tjerët. Jo, absolutisht. Dhe prandaj nga ju, unë prisja që ta dëgjoja dhe këtë pjesë, jo vetëm ne komunitetis, se kam parë kur Gjergj Fishtën unë në retorikën e vetë të thoshte ne, kisha si strukturë, apo kur Vebia Gollin ne, komunitetis si strukturë vetëm fetare. I kam parë aktiv në jetën publike për gjëra shumë të mëdha. Dhe nuk dua të them që komunitetet tuaja janë të tilla, po çfarë dëgjova nga ju sot më shqetësoi. Skandali që është për ty është për ato që kam mendon, por jo ajo çka është realiteti. Pra për ju nuk. Gjithve, lutem tash mos më ndërprej në fund. Të gjithve mund të thush që mund skandalizohesh, por mua personalisht kishës katolike. Ju s'tash për kishë katolike. Ai ishte duke folur më që son do skandalizova. Për ju? Po pra për mua. Okej, tash më lën përgjigjem. Që nuk ju shqetëson flamuri grek aty? Mu personalisht dashurin për atë dhenë edhe dashurin për feje kam ontologjike dhe pasarë si temi unë sot jam prift vetëm për faktin se dëshmis të atyre që për para për shkatimit kanë thënë
rënoft Shqipëria e rënoft Krishti. Kështu që nuk bëjmë asim patriotizmit, lutem. Si? Thash në shpërfaqen publike të shpërfaqje publike, shpërfaqen të publike të njerëzve të cilët vinë nga komunitetet fetare. Nuk them që ju jeni më pak patriot, Larçoft, mos e kemi keq kuptuar, asnjëri prej jush. E gjithë dashuria për këtë atë dhe, e gjithë dashuria për këtë atë dhe, dashuria për Shqipërinë bën edhe e bën kishën katolike në rastin ton për me bërë gjithçka që ka bën. Un po flas për atë flamurin grek atje që u that folët për atë, është e parancishme ajo. Mi pyetje ka. Është e parancishme thatë ja. Po jo, nuk thaj. Themi të mbani teologjik çfarë do të çfarë do të mbreti David. Kjo nuk është vërtet. Nuk e kam iden fare. Duhet të kish e vogël familjare që nuk e di se kush e ka riparuar dhe çfarë ka. Po desha të sqaroja një gjë, vetëm të vogël. Isha ortodokse apo që falim. Pavarësisht se nuk e di ngjarjen të rrjedhës, do pyes, nuk e kam idenë se ku është dhe çfarë është. Nuk mund të bazohem. 10 sekonda për ju se na keni pritur për të dhënë një qartësim. Bëra asnjë diversion. Po ti shikon armiq kudo është edhe histori. Kjo është problemi jote se sjellesh si drejtori. Zoja Dhuli. Atëherë, në radhë të parë dua t'ju falenderoj dhe së dyti dua të sqaroj që të gjitha anketuesit, të cilët janë në terren këto ditë dhe do të jenë për 6 javë rresht, janë mirë trajnuar në mënyrë që pyetjet sensitive mbi fertilitetin apo tre pyetjet opsionale t'i adresojnë me shumë etik pranë banorëve, pranë të gjithë banorëve. E para, e dyta, e përmenda që edhe nga rekomandimet e Kombeve të Bashkuara, pyetjet, deklarimi i rrem nga ata që do pyeten, jo sa mirë do sillen ata që do pyesin. Nuk e kemi këtu problemin. Është vetë deklarim. Është vetë deklarim dhe ka dhe opcione që pranoj të mos përgjigjen. Problemi është që deklarimi të rrem, nuk po themi këtë gjë. Po themi që mund deklarojnë diçka të rrem, nuk po themi këtë gjë. Po kanë dhe opcionin që të mos përgjigjen. Tham që mund të deklarojnë vullnetshëm diçka të rrem. Nuk tham këtë gjë. Tham një person që ndihet shqiptar dhe i është bërë presion dje dhe mund të detyrohet të deklaroj vetë që jam grek. Dhe kjo s'ka të bëj me procesin tuaj. Ka të bëj me politika të tjera në atë zonë. Kjo nuk matet në sensin, por. Kjo mund të matet. Po Barka, çka ka për të thënë? Jo, kjo nuk matet. Prandaj kjo pyetje duhet të ishte në këtë kushtim. Ne duhet të pranojmë këtë gjë. Ne duhet të pranojmë censusin siç thanë si një fotografim. Kjo ka shumë rëndësi. E dyta, unë nuk besoj që me metoda dhe mentalitete të shekullit 19 të operojmë për patriotizmin. Mentalitete të shekullit 19 vla vinë nga andej poshtë, jo këtu ku jemi ne. Shiko, ky është problemi dhe ne këtë nuk duam, këtë kemi frikë. Po të ishte situata ndryshe, nuk do bënim debat neve. Alban, vullneti ndërgjegja e së cilit është në shekullin e 21 dhe është e lirë të deklarojë si të dojë dhe çfarë të dojë. Patjetër. Por, po, në rast se ky vullnet deformohet me joshje, këtu nuk ka fotografi të vërtetë, këtu ka një fotografi të rreme. Alban, po pra, më fal. Qendrimi tënd për të gjetur në vullnetin e njeriu, sa është e rrem dhe sa është e drejtë, mua më ngjan si metoda e Enver Hoxhës. Or zotri. E treta që do të. Se jemi herët bash. Ore ti, po ti e kupton sa po them apo jo? Po si ka mundësi të vesh në vunoj dhe të kërkosh grek atje në vuno? Si? Mund ma thuar se s'po merr me fshatrat e tjerë se të flet bido, po për vunoj. Si ka mundësi të shkosh në vunoj të kërkosh grek në vuno? Të shkosh në qeparohet të kërkosh grek në qeparo. Të shkosh në pilur të kërkosh grek në pilur. Të shkosh nuk e di në fterë edhe të kërkosh grek në fterë. Të shkosh në Ilias e të kërkosh grek në Ilias. Si ka mundësi ti bësh këto gjëra? Të jap shembuj. Po pra tani. Alban të jap shembuj. Rektori më i shquar i Universitetit të Athinës. Nuk na duhet rektori i Athinës. Panajoce s'kam ato sekonda, qendrimi yt më vlen të famshme. Elina Merkuri është nga Drobjeni dhe nga... Jemi në fund, curi ke diçka për Athinë. Elina Merkuri nga Athina dhe nga Babatena Arvanishka. Po edhe këtu gjë dhe të... Këtë të pavërtet gjë dhe të thua është një aqë. Kemi shpallu fundin, emisione curi për Athinë. Ne leti bëjmë thirrje me që janë sekondat e fundit, shqiptarve që ka ardhur koha më në fund të rikthehe në dignitetin e tyre dhe të rivin në originën e asaj që në thelbi janë. Dhe me thënë, që musliman të deklarojnë musliman, në qofë se ndihen shqiptar të deklarojnë shqiptar, në qofë se ndihen ortodox apo ateist të deklarojnë si që janë. Ka ikur koha dhe zhyna që ne vazhdojmë akoma të mbajmë një emër të ndruar, të shtiremi si kur jemi gjithë tjetër,
të mbajmë një fe të ndruar që nuk e besojmë, apo sepse në fund hipokrizia do na ndëshkojë ne në psikologji. Ti ke frikë nga hipokrizia e mbajtjes së një identiteti tjetër për një arsye pragmatike, materiale, po, të thua. Dhe ka ardhur koha që të bëjmë thirrje tanëve që të mos pranojnë më atë shkelje që për arsye të varfërisë apo të mbijetesë se kanë pranuar deri tani. Nëse janë Daud, të kthehen Daud, nëse janë Spiridon, të shkojnë Spiridon, aty ku kanë qenë historikisht rrënjët e tyre, sepse është gjyna që ne në 2023-shin vazhdojmë të shtiremi një gjë që sjemi. Na bën ne keq. Do smuremi vet. Në fundin e Top Story-t diskutimi për shqiptarizmin, patriotizmin dhe për identitetin e vërtet të pamikluar dhe të pashitshëm dhe të patjetërsueshëm është diskutim shumë i rëndësishëm dhe nuk është diskutim i një bote e cila duket si tradicionale e vjetër. Në fakt bota moderne dhe postmoderne po thotë, nëse nuk e di se kush je, nuk bëhesh ai që duhet bëhesh në sukses, në arritje dhe në ato norma të arritjes që sot në botën moderne nuk janë vetëm të fesë, por janë edhe të mirëqenies ekonomike. Gjithçka vjen me identitetin e qartë të qenurit vetja bashkë me komësim. Natë e mirë nga Top Story.